Në orën 9:30 të ditës së shtunë në garnizonin e gardës së Republikës, në garazhin e përcaktuar për mjetet e Ministrisë së Brendshme, është gjetur i pajet një efektiv i gardës. Viktima quhet Shkëlzen Qordia, 31 vjeç, dhe ishte shoferi i Ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Trupi i pajet i Qordjes u gjet nga kolegët e tij në një automjet në garazhin e mjeteve të Ministrisë së Brendshme. Pas sinjalizimit për ngjarjen në ambientet e gardës, mbërriti grupi hetimor i drejtuar nga prokurori i rrethit Tiranë, i përbërë nga oficerë të policisë gjyqësore, ekspert mjekoligjor, ekspert të kriminalistikës dhe hetues të shërbimit të çështjeve të brendshme dhe ankesave. Disa orë më vonë, prokuroria, policia dhe SHÇBA dolën me një deklaratë të përbashkët zyrtare. Bazuar në veprimet hetimore paraprake, zyrtarët e tre institucioneve ngritën dyshimin se 31 vjeçari Qordia është vetvrarë me armën e shërbimit. Grupi hetimor ka konstatuar si viktima ishte i ulur në sediljen e shoferit të një mjeti të parkuar në garazhin për mjetet e ministrisë, i cili ishte i mbyllur nga brenda. 31 vjeçari ka pasur një plag të shpuese në kokë me drejtim qitje nga e djathta në tomajt. Në vendngjarje janë gjetur tre gjoja të qitura nga arma automatike tip MP5, armë në përdorim nga Garda e Republikës. Arma automatike është gjetur në dorën e djathtë të viktimës me levën e ndërrimit të llojit të zjarrit në pozicionin qitje me breshëri. Me gjithë dyshimet e vetvrasjes, grupi hetimor po punon për të qartësuar shkaqet dhe rrethanat e ngjarjes. Trupi i pajet i shoferit të ministrit Xhafaj u nxor përmes kësaj autoambulance. Për të shpëtuar objektivet të kamerave, ajo doli përmes kësaj dalje të pasme të objektit pranë digës së liçenit artificial. Shkëlzen Qordia kishte nisur punë në Gardën e Republikës në mars të vitit të kaluar. Gjatë detyrës ai nuk kishte proceduar, pezulluar apo marrë ndonjë mas disiplinore.